Procesi numërimit të votave të zgjedhjeve parlamentare të së dielës përfundoi në katër nga shtat bashkitë e qarkut të Gjirokastrës. Në përmet me Malia i Kërcyr dhe Libohov, rezultatet flasin për një përsit Parti Socialiste, e cila pasohet nga Partia Demokratike, ndërkohë që Lëvizja Socialiste për Integrim ka shnuar rënie të ndjeshme, krahasuar me zgjedhjet e mëparshme duke rrezikuar fitoren e një mandati. Sipas të dhënave zyrtare në bashkin Kërcyr, Partia Socialiste ka fituar 1750 vota e ndjekur nga Partia Demokratike, Alianca për ndryshim me 1070 vota dhe Lëvizja Socialiste për Integrim me 509 vota. Në bashkim me Malia, i socialistët kanë fituar 3271 vota, demokratët 1404 dhe LSI ka fituar 1000 vota. Edhe në bashkinë e përmetit, socialistët kanë fituar 3628 vota, ndjekur nga demokratët me 2024 vota dhe LSI me 582 vota. Rezultati i ngushtë në ekspozitës dhe opozitës është shënuar në, në Bashkinë Libohov, ku socialistët kanë marrë 1154 vota, Partia Demokratike 901 vota dhe Lëvizja Socialiste për Integrim 201 vota. Ndërsa të dhënat paraprake për tre bashkitë të tjera flasin për rezultatet më të mira të socialistëve për ruajtje të rezultatit si 4 vite më parë nga demokratët dhe për një rënje të lehtë si ispokrasuar me zgjedhjet e 2017-s. Në zjetë e 2017, socialistët kishin fitua në qarkun e Gjirokastrës tre mandate, demokratët një dhe lësi një, por në këto zgjedje, qarku zjerë vetëm katër mandate, pasi një mandat është kurtuar për shkak të ulljes në umit të banorve dhe i ka shkuar qarku të tiranës. Procesi në ka përfunduar edhe në dy bashki të vlorë sa të të konispolit dhe himarës ku socialistët kryesojnë në rezultate. Në konispol, partia socialiste ka marrë 2234 vota, partia demokratike 1354 dhe lësej 233 Dërsa në bashkin Himar, Partia Socialiste e fitoj me 3.427 vota, ndjekon nga Partia Demokratike me 1.854 dhe LSI me 321 vota. Në të dy qarqet që kanë parë një numër të lartë fletës të pavrëshën votimi, ndërkoj që në këto zjedhje si në Vlorë dhe në Gjirokastër u uvore një ullje e pranisës zjedhve në votime për shkak të mos këthimit për të votuar të emigrantve nga Greqia. Situata e pandemis në Greqi dhe një vendimi Komiteti Teknik të pandemis në Shqipri për karantinimin dy javor ndikojnë në vendimin e tyre për të mos luftuar në Shqipëri për votime. Për zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.